Përshëndetje miq të televizionit syri dhe të filmave. Këtë javë kemi një surprizë tjetër për ju. Në Kino Hyri Johana nga sot fillon Kino Fest, java filmit shqip për ndër të pavarësisë së Kosovës. Sot do të keni mundësi të ndiqni në orën 18 filmin Zona. Në presion nga familia asaj për të kërkuar trajtim të infertilitetit nga shëruesit mistik, një grua shqiptare përpiqet të pajtojë brutalitetin e kohës së luftës me pritjet për të pasur një fëmijë. Ndërsa të mërkurën në orën 18 do të ndiqni një tregim Prishtine. Aurora dhe Beni janë një çiftëri të cilët kanë një vajzë Fionën. Mirë po drama familjare, shoqërore, korrupsioni dhe dashuria marrin kaje tjetër me sëmundjen e Fionës. Këtë ejt, Kino ka një dhurat për ju, do të keni mundësi të ndiqni Falas filmin nëntori i dytë në orën 14, një dram për rrugën e shqiptarve për pavarësinë e vendit të tyre. Çështja e Shqipërisë është e siguruar. Nuk më duke se vinë për të mirë. Se mos kanal në jetë të mirë. Një vit pas përfundimit të luftës në Kosovë, Lusha, një mësuese e shkollës, jep një intervistë me një gazetar ndërkombëtar për të akuzuar forcat serbe për krime lufte. E se çka ndodh më pas, e ndiqni këtë ejt në orën 18 në filmin Tri dritare dhe një varje. Më këqyra shtu. Më martu. E kur flasim për vuajtjen të merrin dhe luftën, kush më mirë se shqiptarët din ta tregoj. Të jesh e fortë, e guximshme dhe të fillosh nga e para, nesër do t'ja dalësh e do t'jesh në krye. Të gjitha këto më së miri ndjeni dhe i përjetoni thellë në zemër në momentin që vini dhe shihni filmin Zgjoj, i cili është bërë qendresa më e fortë e gruas shqiptare. E këtë javë termini për këtë film është i rezervuar të premte në orën 20. Në shta o mire dhe tim janë ismim su do sene. Apo. Dërsh, fore, dërsh! E si mund të kaloni vikendin më bukur se në kinema? Për ata që nuk kanë kohë sot të ndjekin filmin Zona, do të shfaqet prap këtë shtu në orën 16. Ndërsa filmi tjetër do të jetë premierë, Gjurmë pa shenja. Historia dashurisë së dy të rinjve që përjetojnë dramën e ndarjes, e vendos personazhin kryesor në një betejë për hakmarrje. E si mbaron kjo histori, do të mund të ndiqni këtë shtu në orën 18. Unë jam Aksi. Mësë për mërë. Ndryshe. Këtë djel, Kino ka menduar për ju, ka rezervuar 2 termine për filmat Shqip. Në orën 16 do të mund të ndiqni Delegacioni. Një zyrtar shqiptar udhëton në një burg të largët për të liruar një të burgosur politik. Duket sikur burgu e ka bër pak kokë fort. Përse e vrave, Aslan Besiri? Atë dhe ty more një qenë, por e vetëm një hapë për para. Atër! Po ashtu këtë ditë do të mund të ndiqni Gone Back, një dram psikologjike për një dezertor ushtrie që kthehet në shtëpi. Ai pret të gjejë jetën ashtu siç e la, por zbulon se është shpallur i vdekur dhe gjithçka ka ndryshuar. E çka ndodh më pas, e jani dhe zbuloni të dielën në orën 18. Takimin ton dhe prezantimin e pasqyrës javore për filmin Shqip në Kino Hyri Johana e mbyllim këtu, duke ju lënë kohën e mjaftueshme që të mendoni të zgjidhni se cilin film do ta shikoni. Mos u largoni, qëndroni me programet e televizionit syri. Miru pafshim!